Mirëmbrëma shikues të emisionit Kojshia Show, mirë se erdhët në emisionin tuaj dhe tonin Kojshia Show. Faleminderit shumë Visit bashkë me Mine Gjakovën që sonte kanë ardhur edhe na kanë nderuar me pjesëmarrje, duartrokitje për veti pak. Faleminderit shumë, faleminderit edhe sponsorëve tanë, atyre që mundësojnë realizimin e këtij emisioni, është Uji Sibora, ju e dini që Uji Sibora është uji më i miri, edhe më i shëndetshmi, një shishe e ujit Sibora është një hap drejt jetës së shëndetshme. Faleminderit shumë. Është Premium Center për gjithë ju që doni mu duk edhe mu vesh bukur, dhe jo vetëm bukur, por edhe veçantë, vizitoni Premium Center që gjendet tek Ura e Madhe në Ferizaj. Faleminderit shumë, duartrokitje pak për sponsorët tonë se i kemi prodhime vendore. Shikues të dashur, pothuajse i kemi pas nga të gjitha sferat edhe fushat musafir, por asnjëherë nuk kemi pas një njeri i cili punon për familjen edhe shet në pazar. Sonte e kemi, ai ka qenë më herët edhe i burgosur gjatë luftës sepse i ka ndihmu shumë ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Për gjithë juve, po besoj që e keni pa edhe njini, sonte me neve vjen Ali Curri, Curri e presmi me duartrokitje të mëdha. Më shumë. Përshëndetje, Kujla më fenerë. Përshëndetje. Curri më fenerë, faleminderit shumë. Duartrokitje edhe një herë para. Si dhe musafirja e dytë për sonte është po ashtu shumë e veçantë dhe shumë speciale, sepse vjen për herë të parë në emisionin tonë. Ajo bëhet herë pas here shumë virale, është aktore me profesion. Me neve sonte është Ardita Lala, e ftojmë me duartrokitje të mëdha. Faleminderit shumë që erdhe. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit që gjeta. Jeni edhe kamermona vrem, ju, a? Ajni mirë që... Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit edhe për juve që na keni ftu. Po më vjen mirë sonte që i kam dy qytetarë. Po, bio. Bio, katunar s'kam, përveç meje do me thonë që jam. Pse që kanë katunarët edhe ata janë të mirë? S'di këta gjakovarët si duhen për të katunarët. A i doni ju cor? Ne i respektojmë. Me rëndësi. Po i thojmë, e dojmë, katunarin punëtor e dojmë. Po, a? Me rëndësi mu ko njeri. Po, këtë futet të katunit të, pas po katunit, s'ka ma mu futet. Po ish banorët si janë qytetit. A banorët qytetit janë, Po, me livore. Ardi, që ke të thonë? Që të pak kur i posh. U që dita. Po, po mirë, interesant. Interesante. Interesant. Çka për shembull nëse ishe konë ti për shembull pemë ose perimi Ardi, çfarë peme kishe zgjedh me konë? Banane, kastravec? Po, ne? Pyetje kjo. Unë e kisha zgjedh... Kisha thonë në të shka? Mango. Ananas. Ananasi o mbreti i pemëve. O, mbreti. Ati, ati e mbretërish je. O, Bravo, faleminderit. Bravo, Zor, faleminderit shumë. Faleminderit. Po. E vlerësoj. Tashi Curri, do me thonë, është edhe njeri mirë edhe, do me thonë, është ndër njerëz të rrallë që i ka Kosova për arsye se punon për familjen. Në mes të tre, Ananasi o mbreti i pemëve. Super. Po se vete, para se me fillu emision, se vete Arditën është gotënesh a gotëdësh? E gotënesh a gotëdësh? Unë jam... E single. Se më ko single je gofnish. Se je martune je gofdysh. Katër dysh, pacifik. Që jeti Ardit? Unë e Lamborghini. Lamborghini, kja. Do me thonë kërka, që është aja, it's complicated, a vëti, në në lidhi, relationship. Full option kjo është. Relative, a? Full option panoram. Si sha Po, me i përgjigj kuqe. ma mirë. Me dy, me dy ja. Me i të kuqe është. Intercolor, intercolor. Me intercolor. Me leda. Me di, ja, me i të kuqe, a? Po, me leda. Me leda, po. 4.0 Matrix. Pasqyrët i ka kështu, ti piri. Me rrymë, pa rrymë. Ej, Me shpejtësi, pa shpejtësi. pa shpejtësi, po. Për shembull, Ardita e kishe moni, me që jemi te dashuria e sana e kishe moni, e kishe pranu me pas një burrë që punon me bujqësi, bujk, që i ka trakture, për shembull. Po të kishkua me traktor. Edhe hije kjo. Ai traktor e madh që i do. Kontrasti mirë ish dalë për... Për çka? Për me bo naj film. Tëre, e kisha marrë, nëse do një njeri, nuk ka rëndësi profesioni. Edhe kisha Po, marrë bio. As nuk ka rëndësi varet speca. a është bujk, a është një fermer. Po, vërtet. Tash cila, pe din, a ka fabrika, qysh. A ndena këndena? Varet tash sa përshtatë me profesioni, me sene, po nëse don edhe e pranon. kur e don dikën. Dashuria Për s'ka shembull sy. nëse, ja, Po, Dashuria nuk ka sy. nuk ka sy. E do. Dashuria Po ta është do e rrë verbër. animal rrë me ta. Po. E nëse kisha ardhur për shembull Ardita me ble speca dhe patligjana ti çfarë lloj speca i kishe propozuar të kuqat, saret? Kjo ka qef të kuq. Ha? Bukur çfarë? E bukur, e bukur kuq. Jo, në specat si du heq. Jo, Se majmë si mishi. Sa pëlqej. Ka hekër, cement, armatur. A jo, i du, ja qëllove, a i ki ato specat që janë në gjelbërt, kuqe dhe verdh. Ka Adidas, Aty Nike, e ma Megalux. shëndetshme. Po ky ka specat më sret, Adidas i ka. Adidasin. Marka. Adidas, marka, Oh. marka curri, a qysh? Curri, ku ti të pa atëherë? Qysh mos më ja curri është më i shikueshmi. Kena kë banane që. Këtu ku ka për Dil provoj, dil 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 provoj, dil provoj si bashkë. Bio jam, po shazu, po Jo, jo, po besoj po shihet, sa një mirë shihet sta. Kemi po kemi kulla, kemi kulla. Molla me fike fike. Fike fike po. Kumllat s'më Molla pëlqejnë. hajdaete. Bish pak shumë shke fike fike? Pike pike. Ha pike pike, se thash fike fike. Jo, pike pike. Molla të më pëlqejnë. Pasuli ato do të diçe për shkak të mbush brinçe. Me mish pa mish. Është shumë i shëndetshëm pasuli. Kjo është pasuli i madh. Kjo ka të Jo, është me katër Kjo me katër kërcima. Ka hekur ma shumë se mishi pasuli. Çka do të thonë me katër kërcima ai talo? Katër shpua. Do të thonë gjithë ku ta hansh, pa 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 pa. Po, garanton. Ju garantoj në emrin tim, ha. Këto pasuli në. Ta shqiptarë si jetojnë në Gjermani Zvicër, nuk e hajnë këtë javë, shtunën ose në diellën hajnë pasulin. Që me? Puna gaza fëmija në shkollë nuk e hajnë. Po go po gazat janë ndalueshme. Po, e do të bëjnë euro 6. Shqiptarët e përdorin në Gjermani shtunën dhe diellën hajnë pasul. Po, me vesh dhe pa mirë, vorë, që është ki gel, gel. Po. Mishos, pasulës, curës, papaganos. Po. E për shembull për këse, apo vinë këtu, për shembull që, dhe me thonë një frymë buzë të kështu, apo vinë me ble speca djegsa të di? Vinë me raste. Me raste, a? Ato që anë vonë që unë. Po, e Faton Peca, a kona me ble peca? Speca. Ja, e mëse për ka dhe ka politika. Jo, po a konë për shembull një figurë publike që ka ble speca Jo, vinë, vinë. Për shembull, kush e konë? Vinë Sevdaia, pësen. Sevdaia Radogoshi, që milje, e kom po shumë herë, po në politikan? Albini për shembull, a kon me ble speca atë ditë? Mimoza, Mimoza Kusari. Mimoza Kusari po, vjen, vjen, po vjen e shtunë diellë vjen. Po, a çka blen më shumë Mimoza? Blen sa sa ditore për shembull. Albini në po, Prishtinë jeton, qysh më Po ja vjen shtunë diellë, po vjen. Ja vjen shtunë diellë Gjakovës është. Apo? Po dhe, Gjakovës. Jo, po, ajo e di. Afrim Muçiqi, kon. Afrim Muçiqi, kon. Po, a kon moti në kohë. Erë me kusin kështu me ble kështu. Jo, ka apo gjë ka bu. Po, moti ka 15 vjet. Ka ardhur herë. O kanë vetë i dyti, gol dysh o kanë. Gol dysh. Po, në zajtë. Ardita Kokalla më pëlqen, domethënë as gol dysh, as gol njësh. Ja, e single? E, s'përgjigj. E pak e dyshim të E dyshim. Rasti po, dyshim. E, për shembull me vetë Arditën, për shembull, a kish një turshia në herë, Andi? Kjo është e marrë që ja thojtë, duke blejtë që e thojtë, kjo. Po, pesë herë vështojtë, kjo nuk shtë kjo turshi. Kjo blen hallë, dhe blen. Mami jam nuk na ka mësu, pa din s'ka dish me na lodhë, prej Turshia. Vogëlis nuk na ka ngarku, se thësh ke dikur martoni edhe keni me pas ngarkesa. Po për shembull kur e konë e martume, a ke shtin turshia? Edhe kur martohesh nuk do me thonë që shtin turshia, se dush me ditë mas pari mi bo turshia. Pa dem për shembull dem? E, e, kom provu, s'është se s'e kom provu, po nuk del e shishme, s'del mirë. Jo, s'i kom provu. Jo, çka ke provu për turshia? Unë e kom provu me buk me bo gjatë pandemisë, po njerë u doke mirë e bu, tani u bo krejt gure, u forcu. Do me thonë... Dreqi ti me të ka se ke bo më janë shumë burrin kry. E ka bo Nuk është që s'kom provu, E ka bo të fort që edhe kur ta gjumë burrin me thonë unë gjujti me buka, për të mos me pas... Ja, me buk është haram. A knena buka fort, ja thënë kryet. E turshi s'kom bo, se është kogja punë e madhe. Po për shembull për ty a është ma e lehtë tash që kanë zgjedhjet me votu a me shti turshi? Me votu për... Ko dush. A, ko dush, tash kishi për mu. Për ka votu një me? A, ajo është personale. Kena po me Erla Çekën e me do, me do. E, s'dihet. Kush është ma i miri, le fiton. Këshilltore e fshet, kështu do të thonë sekretare. Ja, ja pse e fshef, sonë e krejt direkt. Të sekretare këtë sa më fshefti ma, sekretet i di, për ja, sekretare. Ha? Jo, s'jam. E çka të lidh me... Veç është, ma lehtë është me votu se Turqia do i punë. Çka të lidh me Erla Çekun, për shembull? Të kena po në fotografi shumë herë. Më pëlqen si politikan, është njeri mirë. Po, po, po. Po, po dhe Albinin të kom po që shumë herë e Libjana? Albinin po e njoh shumë moti, është aktivist qysh moti. Ku e njeh more dhe? Revolucionar, e njoh kom najt njerë me to, më ka pëlqy shumë. Kemi najt, ka qenë një ndeje, ka pas aktor, ka qenë një ndeje kështu, kemi pas najt, kemi bo muhabet edhe më ka dok shumë njeri i mirë, shumë inteligjent, edhe për që ata e çmoj, edhe është guximtar. Në klub keni najt me Albinin, a? U konë kështu si si bar si klub, diçka ashtu. Shumë moti, para 20 vite. Para 20 vite? Po. E që atë kujtohet naj fjalë që ta ka thonë në atë klub? Po, fjalë të mira. Për shembull? Fjalë shoqërore, po, fjalë të mira. Naj sen ju. Për naj koalicion të mundshëm më naj sen. Jo, jo. Po po në kështu partiak, jo naj sen. Ja. Nëse më në menja për keq ty çfarë s'ka. S'tash ku xhabur. Mos ma nguc Albin. E, po për shembull se ti je edhe aktore me profesion, unë e thash edhe edhe në prezantim, apo? Po. Ke lujt edhe te familja moderne më herët e çka shpia. Çka nëse për shembull. Në të ardhmen ish bo një film, mhm. edhe realisht skenaristi kishte thonë që ti edhe Albini keni me lujtë rolin kryesor edhe keni me u dashuru në atë film. A kishe pranu me lujtë? Pse jo? Kur je aktor, duhesh mi pranu rolet, normal që të pëlqejnë, se kur je aktor, duhesh me tregu vetën, tamon aktor, aktor je, aktor je skenë, si je në... Kishe pranu me u dashuru në film me Albinin, apo? Po tash se di qysh ish dok, si ish dok fals dashuria, se për shembull unë me Albinin s'është tipi jemi, po më pëlqen si njeri, si... Se çfarë lloj tipi do të më thonë, më thonë tipi yti? S'po fol. Për shembull prej politikanëve, po po dhe po s'ka rëndësi. Diçka Në një që i shkon tipi Nuk i kqyri kështu në politikan për Po në rregull po fjalë, vlla, po po si të kojshia mo. S'po di. Ramushi për shembull? Memli, Memlin e ki shok një me. Memlin e njoh, moti, se të Prishtinës, që të kemi dale sene, po, s'po di, nuk kom, nuk, naj koment. Nuk kom naj koment, po. Ta kthehemi te Curri, Curr, ty po dojshin domethënë shumë njerëz dhe po shikojshin në TikTok veçanërisht gratë, nona tuna, po, po. gjyshja janë përcjell shumë. Gjyshja, të falë bën gjyshës. Fële më shumë. Edhe çmimet i ki shumë të lira, qysh? Po. Kemi, që e thaj si për shembull 3 euro, 6 kg. 3 euro 6. Po, edhe rreta I mirë me njerëzit, jo si shtrajto diçka mi ngrit çmimet. Ja, e kam me fakte, çdo e plotësoj. Po, po. Çka se këtu veç pi rritin çmimet. Çka kish ble për shembull Arditës se kish shku një mbaru për fytyra? Kja sallata ka hekër. Edhe armaturë. A ki iceberg, a ki iceberg? Kemi më iceberg. Është shumë më pëlqen. Ata hajnë veç VIP, veç VIP hajnë ato iceberg. Po është shtrajtë. Sa është iceberg, s'pe di Ajo para se të ronë. A është auto? Rasti ronë. Bravo. Rasti të ronë. Po, po, po. Avokado a ki? A, edhe më ronë rasti. Edhe më ronë rasti. Ku ku ku. 8 euro kila. Jo, na kemi 6. 6 i kemi, po po ti më i liri. Po nisë gjithë ju që e shihni emisionin, dini që Curri është ma, Ali Curri është ma i liri, apo? Po. Për Kosovë. Për Kosovë në Shqipëri, mos më skep. Po. E qysh ke fillu më më marrë domethënë me këtë punë sepse më kanë thonë që Po. Ku janë bardhë zi. Po se më thanë që të kanë lënë profesori për vjesht, edhe në vjesht bon të shia, ja ke nisë më marrë me. Ka pa për profesori. Ha? A është e vërtetë që ke ke? Është e vërtetë. Ka ngel një herë profesori? Jo, për vjesht më kanë lënë. Për vjesht. Po më shmem. Thonë se nuk pse ka shumë se kisha punë tregtisë, thotë ke koha, po ti s'ke shumë kohë. Edhe ç'është janë nisë më marrë. Atëherë koha erdhi erdhi bicikla profesori tha. A për shë tha ma ki bo herët kom lënë tha për vjesht, që i bo i bo biznesmen tha i bo. Po, Qashtu është. Profesor i mirë. E për shembull do të kishte për. E, Sefedin Roka. Sefedin Roka. E çor për shembull këto speca që i thoni babura, po. Po babura, A janë baburet për burra qysh? Për gra, për gra. Për gra janë baburet, a, po, a burga? Që kërë babura grava, që kjo? Pa djeks. Se gratë hajnë pa djeks. Jo, vëlla, s'është e vërtet se hajnë gratë. Ardita, ndoshta edhe Ardita a djeks, a? Me kon gruja danger, Se preferoj, po pak me kon e djeks. Që kjo, o pak si danger, kjo, kjo hanë djeks. Që kjo është për ty. Një më është, një më 42. Herë në pak. E ato të kuqet, si janë djeksta, se ajo është ma e shëndetshme. Po më duket. Greqisht i thonë granata. Jo, jo, po me granate, jo me dova specat e kuqe. A spec, po, po. është koha e ty një që tash me qita i varë. Po spec e djeks, kullër, kullër. Me ngjyrë, se ngjyra është ajtër, haki dorës. Po. Se kanë ngjyrë, që e këto herë, pa Kjo është granata, e thoi shega. Po më të të folë Shega, po, është shumë e shëndetshme. Gjuj kanë anaj se në cërë. Ha? Gjuj kanë anaj se në këta soj edhe Po, në se ka nevojë kjo. A pja që legoli me qëro, Se kja ki zanat kjo? Ha? Në kitë zanat kjo? Jo. O zanat i ronë kjo? Po, a? Një me, për shembull, tash me... Faleminderit. Ini fitus, ini fatlumtur. Mune me të hekë shpërimin kërdoni. E që që kjo është sër? Ajvar, a? Aj ajvar, bio. Do më është... Bio, do më thonë është, po... Që ja kumull është, për shtatë zone, edhe ato që ka janë single, ato që janë shpit babës. A, ajo s'ko ka për mu? Kjo jo, s'ko ka për mu. Për single, kjo. Jo, kjo është single, ama nuk ka shpit babës. Jo, s'o për mu që ajo. Për shtatë zone, për shtatë zone. A, shtatë zone? Që ta ka shtatë zone. E, gështoja, për shembull, gështoja, ajo për shtatë zone, për shka? Gështoja VIP, janë... Hiç s'më pëlqejnë, nuk më pëlqejnë. Gështoja parecit, parecit. Për këto të Prishtinës janë gështoja, për Arditën. Papaganos, mitos, Ja, nuk më pëlqejnë. Shkeltimus. Po. Nuk s'di s'më pëlqejnë. S'di, kur i thoj po... Kur thoj po pojna gështenja, sene, s'di nuk... Do me të pasuli, se tha me katër ty, me katër osë. Kjo me katër kësima, duan. Po. Katër euro është fjala pa mish. Edhe po. mishin të kasabi duhet. Po. A ki fasule kidney beans që janë të bëjgjakta? A, të bëj shtrajt. Si fustani je. Bëj shtrajt ato, shtrajt bëj ato. E, që ato, a i ki? Ato janë VIP. E, po, që qa po thonë, ne? Po, po, Iceberg, pasul të kuq. E pse shka do me thonë qaj pasuli kuq, shka është? është 8 herë ka hekur ma shumë se mishi i kuq. Do me i bën gozrat me ngjyra, shka o problemi? Ha? Pasuli jo, me... bash qaj s'ti bën. Jo, me aromë i bën. Lëllë shtrydhëve. Jo, jo. Po, po. No. Jo. Ama ajo nuk, ajo është... Oh my God. O kënaqe. Është me sallata ma shumë. Sallata mallata me këmbë të gjata. Është me këmbë të gjata si Elvana Gjata. Kjo është sallata. Ka fajt Dafina se në balotazh dai. Jo, çfarë sallata? Çtu ka si Elvana Gjata. Kjo sallata mallata me këmbë të gjata është e bukur si Elvana Gjata. E vërtet. Fali, fali. E ti noni çto klima se po më thotë regjia. Taze, taze. Do ç'i thoni 1% këtëve ju? Bura Jo, ke, ke ka tre emre ka, Bronia, Mauna, edhe Bushtaja e thojnë. Bushtaja, po, Bushtaja. Mauna, po. Mauna e thojnë ona e Shqipërisë, Bushtaja e thojnë Deçani, na e thojnë Gjakova Bronia. Burania, edhe na i thojnë ashtu ashtu. Na i kena fjalë të përzime, shqiptarët e Kosovës. Këto domate jeshile ose të verdha, që dhe një këto? Jo përshina li? Patligjën i gjelbër. Patligjëri. Jo patligjër si thonë, patligjëra. So kush do të kita patligjëra? Patligjan, patligjan. Patligjëri thojnë Prishtina. Kallzoj, këtu, kallzoj Arditës që këta prishtinalitë s'kan ditë me hangër patligjan. Ne miro, ne çka e kena mësuar ju prishtinalitë. Me Prishtinë. Se po në kohën bardhëzi. Po. Gjyshi juaj ka qenë si shit, s'ka ditë më parë. A po, po ama janë të shëndetshme, po, këtu me ngjyra që jo, janë si të portokallta, si... Kuqit i kanë gjujt, kuqit i kanë gjujt. Po, a? I të kanë gjujt. Pe na profesorët, ne, domthon, shkrim dhe lexim i keni marrë prej Gjakovës. Mësuesit e parë kanë qenë gjakovarë. Mm. Domthon, na jemi ata fabrika, fabrika mësimit. Edhe kanë mësuar thonë, jo, me mësuesin ose me profesorin, kja do të këto do të më lënë më pjek, hani të kuqin, edhe kanë këtu. Ama dhe qështu është e shëndetshme, po, edhe bananet që janë pak si po, gjelbërta, po, janë shëndetshme. Po, shëndetshme, po që E di kështu jashtë, a din që ju këmë Që ajvarit, a në ajvarit ti? Kë shpjegoj ajvarit që? E, ajvarin ma të mirë se mami jem se bën kërkësh. Jo, ajvar bio, kësi ajvarit këta. Ama, Po për diti po kjo cure ka ble pirën e stonë, ma lirë shumë se di që... Ajvar pa hile. Ajo e bën mas mirë të. Që, ti, kjo është ajvar pa hile që ka bën nëna file. A e ke zi, se po duket si pa zim. Tri herë, me tri zinë është. A po, a? Me tri kuqe është. Po, pa kuqe, pa kuqe. A i ke qitë patligjonat zi? Jo, është bio, spec, kryp edhe vaj. Ka tri artikull ka. 5 euro mhm. edhe kapak i falë. Bo është për njëri kapak. Sa lirë, se normalisht të 8 euro. Kapak i falë. Për shembull tash që e zbulova që Ardita për shembull është goldnesh, sorry, është single. Jo goldnesh, unë jo. Ose në shtëpi babës. Nuk jam, nuk thash jam single ose. Po thash e dyshim, rasti dyshim. Rasti dyshim po, po. Rast për për të dyshim, po. M'ja ka qëllu. Po, a? Për gjykatë fill. E çka për shembull nëse nëse në t'ardhmen ishe kon single, Ardi çka ish kon duhet me bo për me zgjedh burrin e ardhshëm? Me mojt audicion se ju aktor keni me audicion. Shumë zor. Po me audicion është tani zakonisht. Vijnë aty kandidatët. Jam shumë tik kështu picky, shumë me zgjedhje. A përgjigj Po more? Dashuria është kur të fol telefon të rreh zemra. Kur të sheh më dridhesh. Emocion të ka. Çfarë është dashuri? Në telefon, ku të ndine, ose. Unë e kom një që flutrat në bark, diçka bohen. Maçorat atë atë. Po flutrat tash s'ko dimrit, zakonisht. Se ku të ndin zonë, për shembull, një... Dimrit rreh zemra, vera flutrat e mizat e. Se femrat kanë simpati, po kanë simpati në msheft. Oh. Ku e mshefin mas derës? Ko qa po më duket një farë... Unë e mletari moqën. Tha që është romantik, atja si me shavin jo, të nere. Jo, dhe si si pi parashet gjana, si po, dim pak a shumë. Dashuria bëhet me zemër, bëhet dashuria me interes. Dhe ko, aje të Qëre, dashuri fake. Ditë sotit, ashtë, jeni dakord që tash po ka dashuri për interes, interesi. Përpara u kon dashuri tamon, Tash interesi mirë mëngjesi. E tash për shembull do rrush me hongër cosha, me ja propozuar rrush ravicit. Rrushi ravicit, a? Rrush bio. S'm pëlqen rrushi. Nuk bën me hongër rrushi rrushin. Me hongër rrushi rrushin. Me hongër rrushi rrushin, atë çka bëhet? Sheqer bëhet. Sheqer bëhet, po. Tana janë gjithë mu ja sheqerit. Po sheqeri. Si pas kësaj janë gjithë po. Investimet atëherë. Shumë shumë saktë. Apo të prishin kështu pemë të sana? Jo, si jam prishin. Jo, i shet më nënë. Unë jam tregtar fast food, i shpejt. Se zakonisht prishen kur t'i lash kese, kështu prishen mollat e duken. Ky pas ka shumë të mira, se në markete në Kosovë nuk i pse blen ti perime. Ha, thove të orë pak më herët, po pro. Tash më të idhë. Unë tazë, për Edhe si lirojnë, mi liru ose mi Ky taman tanu. Mu po pak... Për nuk bollë ky kesën poshtë. Po, bio. Mu kon bames bre njerëz, mu kon as pju shitën, jep jau një të varfërve. I lojnë deri t'prishen edhe i gjujnë, e vërtet. Qështu më kanë thonë edhe i shesin me çmim të njëjtë, po, është është merr. Se ta marr fjalën, unë jam i tip se kur të shoh se unë shoh mali po gjysmë shoj. Po edhe heki. Edhe bëj mirë me popull dhe me veti. Po pra, me gjujë gjina. Jo më prish, sanat. Qashtu e lojnë edhe ta shesin të keq të prisht edhe punë e madhe. Mm. Senet prishta, për që e helmujnë popullin, s'ka rëndësi. Ajvarin ku ta ndikto, ki shka në Gjakovë. Si e humra pa Gjakovë. Kur ta kërkojsh Ajvarin pëlqen shumë. Gjakovë si ke humra. E, po. Qërë, këto po si pa gaçit në zëjtë. Po i ka zovar kur ta kërkojsh. Kush e ka Ajvarin e curit kur ta kërkojsh. Kush e ka nënën gjallë. Ani ko me provu. Ai që ka nënën gjallë, hen pa gaçin e nënës. Me po do të me provu, ka ka të bukë bremi, ja shku ja bleni ta provu. Për zotën me pasi. Tash s'ha bukë se vonë është, sa është ora. Ti kemi ja bo biftek, sot biftek. Biftekin? Bukë nxehtë pa gaçe. Po, edhe gjuja ne një një ditë një tekë ajvar për me pasi, po pa gaçe, a qet po gaçe në shpi nona? Po. Po gaçe nxehtë, djath, ajvar rrush. Po ti do me kall njërin? Oh my god, a çfarë mënyrë është? Po ti do me kall njërin? Po gaçe nxehtë, që ti tana ketë ushla goja të bën. Po çfarë? Po bona ajvar, kjo është ajvar i krushës. Krushës? A i kanë gjitë durtat kur e kanë maru se e kam pak një vezvese jo, shumë të madhe. Gratë e shumë të pastra. Më u po ti çfarë pastra si as banator. Shumë vezvese. As banator nuk po për zotën. Me dorëza ato. Dorëzat mi qit. Ai ai në operacion ato. Këtë ç'është janë? E çka për shembull Ardita a kishe a kishe pranu me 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 punu për shembull me me dashurin tuaj ose burrin t'ardhmen me pas për shembull një dyqan sikur curri me me speca patligjana. Jo bën punu burrë grupash. Pse? Xhelozia kulm. Kulm a? Po. Se janë të femna shkojnë me kase veç punë apo xheloze. Që tash për shembull vetë jam në zot martohesh, edhe femrat shkojnë qyl qyl burri, po no, me bë xheloze. Po. Se çka burri Ose ka femna që ta shohin. Çka me qyl speca e qyl burrin? Po e bën apo? Ke bë degresiv. Ka po, femna që e shohin personin me një femër të bukur edhe tani e e shkqyrin partnerin e asaj. Pa kishe shiti për shembull, kishe pranu me shit shiture kështu me burrin. Po more pse jo? Jo, ka shokin, jo, mos me burr kur mos po në bashkë. Vet, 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 e le burri këto me shit speca patligjana. E le burri, po kise le burri. Ndoshta kisha shit, nuk o profesioni jemi, po nëse je në zor, s'ki mundësi... A kishe thonë për shembull, hajde speca, hajde speca, hajde që... Jo. Ngo shokin ti, me jo. burrë kur mos po në, ngo shokin, me jo, hajde speca, pse me... Ngo shokin. Ngo me burrë mos po në kur. Ngo xheloze. Po të qeri, tensioni bot. Alia, janë zakonshëm për sa. Basali, e për shembull këta në pazar që që bërtasin, hajde speca, hajde, çaj që bërtet ma fort i shet ma shpejt, a? Po jo, ajo se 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 bebita. Shumë gjest pa lidhje. Po se keni unë hajde jo, speca kur ja ka kris tjetri. Nuk bën besko. Se e ko mamën e bën agresiv më shtoi, nuk vjen ai, po natën. E bën dyshim. Ik, nuk vjen ai, po natën. Po, po. Aty është vërtet. Se s'është kulturë edukatë ashtu me. Duhet një buzëqeshje, me një shikim, me një lutje vetllës. Me buzëqeshje shumë të lehtë. Vetlla si Nike. Po, ça vetllat Nike, buzëqeshje shumë e lehtë. Po. Qyre, gjaja e mirë shihet start, unë si pash këtu, e pash që je fresh. Jo se mollë jam, po këtë mollë fresh. Pse bananet i kanë po, sinqerisht po bananet Sabrie thirrën. Normal se s'kish thirr Sadria në emision mu kon. Jo, banane, banane era, era. Ç'është? Era. Bio, jo era strefi, era. Era, era është naj fabrika diçka? Era është çika frymës. Jo, e, o firma Era. Firma Era dhe është e po, po, po. Kosovës? Dhe çika frymës? Po, Okej. Jo në dhe do tjera si banane, po, s'di që thojnë që. Po, me s'bojmë reklamë, s'bojmë me bëjmë. Jo, jo, s'ka lidhje, s'po. Ka shumë fruta që ne si kemi Kosovë, për shembull. Curi me atë mungon ai sen në pilar tonë, s'besoj. Çka? Nuk mungon asnjë frut. Këtë ekipi, po veç që rastet tonë nuk marrim, për shembull shtajnë, nuk dasan janë dasan janë papaj ato shumë shtajnë, ato kemi ato. Sa është kila papaj? E shafrane kështu se janë shumë shtrajt, a keni pas? Shumë të shtrajt, o problemi do të A keni pas shafrana, riu? Jo, veç me, me përsita bëjmë. Sa për shembull kështu kila ti? Shumë shtrajt për zotë, është indian ai, shumë është shtrajt. Po, sa sa një një gram për shembull? Nuk e di se është shumë shtrajt, nuk e di shumë, shumë shtrajt. Për shembull janë frutë, dasana shumë shtrajt. Për shembull tlyni, sa him him ka belmeti. Tlyni bollicë 50 euro një kilo. Po mendo, tlyni 50 euro. Bollicë, bollicë, po tlyni 50 euro. Ato e marrin për ilaç. Se përdori, duket shumë i vjen era. Po i roma, po i roma. I vjen era, po për kur ta përzras komën. Ku më vjen Është e shëndetshme. Po për po po po. po. Ose kur ta përzras komën me ta ngjesh. Po e lyn, po është ilaç, ilaç. 50 euro një kilo, për zot shumë shtrajt. Ta nal dhimtën. Po, Lyni i po. kujna? I bullicës. Bullica ça cilja ke? Bullica është një Bullica është është specie në zhdukje, është po, zhdukje. Gruaja e bullit. Po. O si formë. Okej. E zezë duket kështu me poshtë, ko gjë ma fjellë. E ka si të bukur e ka. Po ka të zi si të bukur. E ka të drejnë Edhe një tjetër me M, e ka emrin me M, po s'di m'ja qëllu kurr. Kush? Një Mësht, mshtjera. Mushki, mshtjera? Mshtjera. A mshtjera është çika lupës. Po çika. Ah, okej. E sugarja. Atë kjo po do me dalë të lupa se... E vogël. Pak, pak Ka pas thonë, po edhe ka pas thonë që si mjeli lopë të sana, po... Që se Jo me diti mjeli, pse jo, se po, lopa. Se more edhe një lopë sonte me po, pas tjerë ditën me mjeli. Po, lopa këtu. Po me pas mirë Ardita, po se shakori po të mirë. Po kjo VIP falo po kjo. A nise, nuk, jo modeste, më me provu, s'ka lidhje. Po e çokollata Milka apo jo, me çka po? Se dhe na e kena prejardhje, s'kom kurgja kundër lopës, unë i du shumë kafshë, veç mi majt ma pastër. Po, po. Ej, Se në Kosovë s'po kanë kushte mi majt. Po na se thaj duko. Kosovë s'mi majnë pastër, kushte po, s'pi kanë. Po, kjo është këtë torë. Prishtina, qyteti u bo pi katunarëve u bo. Qyteti u bo pi fshatarëve. Po nga, Fshatar nuk do me thonë a je pi qytetit a pi katundit, a je fshatar qëtu dhe po. qyteti ka kryq që fshatar. Po, katun është pak ma i thjesht, fshatra është me drita. Po ka qyteti që kanë kryt e fshatarit, s'do me thonë ajo. Po tash qytetarët o kanë lakmojnë me shku në katun, për Po pra, kallzoj, me shku, me shku në Marec, me shku ati. Po qa është? I Marecit. Tash veç parelitja jeton në katun. Po, varet nëse është fshat, për shembull, të nëse me shku në Bogë. Qyre, unë për shembull kisha jetu në moshën 60 e diçka vjet se jeta është ma e qetë. Po përderisa punon në qytet, ti qysh udhëton masanej, apo kupton, nuk ka perspektivë, po s'ka perspektivë Ata që po jetojnë në qytet, për mi 65 vjeç nuk e hajnë. Se timi. Si si mrrin ti me jetu atë në katun? S'më pëlqen, vikendën kom qef me shku. Me ti jetu ti në qytet, ti s'ta bje me këna mu me jetu. Mumli s'më pëlqen, drejtorët, që e pin pa... Era bogël. Po, era bogël. Vot, bio, pulat zeza. Njoqësh. E nin ma e nin e shem si e shem si to pulat e po vënë. Jo çka. Uji, uji, për shembull, uji Radas, shkot. Radas pes. Uji po çashtu. Radas ato, ato jo. Ato kisha jetu në Radas po. Çka po një famë për shembull, është më e lehtë Ardit mu martu në katun në qytet. Ditë sot, sodit, jo përpara, përpara ka qenë ma e vështirë, ditë sodit. Ma e lehtë, po menon... Mu martu në katun në qytet, simas teje. Po në qoftë se don me bo një jetë kështu ma qetë, mu marrë me kafsh, me... me... këto gjana, atëherë fshat, fshat është okej, po qyteti është ma lehtë, unë mendoj, për me jetu njeri, ka gjanat ma afër, është shumë ma lehtë qytet. Besoj që në qytet është ma ma mirë. Nej. Nej? Ma mirë në katun. Pse? Qyteti ka stres, ka depresion. Po, a? Për zotin po. Pani ti, për shembull thu po shkoj në vikend fshat dhe po rri nja 2-3 ditë. Unë ka ndodhur me shku fshat, 3 ditë, si më bo 3 ditë, valla që s'kisha çka me bo. Qysh më s'kisha çka me bo, me dalë me rujt po, se po. Sa mësu Me dalë me rujt lopë. O mësu kja, me zhurma ato, me zhurma, pa, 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 zhurma. Ose me dalë me mjel lopën, për shembull, ose me qitë pula. Është kjo jeta Bane, në katun. Bane, ajo ban, s'ka kurgja të keqe. Me jetu ke në Bogë, më nejtë. Në Bogë, Ose në Radas ti. Me saj, më më pëlqen. Bogë, E çka me dalë në Pejë, tana me saj, më që pi. Ma hiqë Pejë, ka di ka kjo? Shumë më pëlqen Boga, edhe ka shumë malin e bukur ato. Ato është jeta e Radasi. Po. Atë zhurmën e ujit, e mani se nxjerr, më ranë gjumë të qetësi, me të buka, të buka djathë. Është ringtone për celularin po, tuaj. Po, çajde. Telefoni, telefoni, me marr telefonin. E çka i propozon për shembull Arditës nëse në t'ardhmen për shembull cor kish vendos për shembull më kon lidhje me dikën e sane se ju Gjakovar jeni tamaqar, dihet po. Po. A e kishe propozuar për shembull naj naj djalë Gjakovës e sane? A kishe im pse për Arditën për shembull? Jo, ma por është është në luftë, se mi im pse për të kun. Po, a? Jo, ma çfarë? Pse? Të lojnë, tonë të lojnë. Se e ka thonë edhe, e ka edhe një sen shumë të mira. Ti lënë kom të rushës në dorë. Se tha Kur, Gjakovarta? Jo, femnat për shembull. Femnat. Si mësit kë? Ti ti mësit, hin. Se s'del djali që shti thonë, që edhe u kry. E, kështu ma mirë heq, ma mirë, këqyri. Po dhe? Ku të rrë zemër. Edhe, ma mirë tu i vetë. Dëmë, me marrë gruen larg, unë se marrë pare me fajtë është. Po. Për shembull, sa Bravo, e shikoj. Sadria e ka dojën në Shkup, a ki pas? Po. Tash Sadria si ka shku për shembull 100 marka kanë shku me shku. Po dhe? Jo me shku, jo nafti, jo, jo radari, jo i vjerr e baba 20 20 marka në atë kohë, jo po hajm buk, do më 100. Për 4 vjet martesë, një banesë Fushë Kosovë kish bli. Gaçenir. Po, po. Një banesë. Se gruaja ka shpenzime. Gruaja ka shpenzime, ose kerri gruaja. Po, po. Ka poler, ka drita, ka... Ama unë mendoj që... Bravo! Ama unë mendoj që në ditë sot duhet edhe gruja edhe burri bashk me punu, po, me bo bashk, me, me, me u... Po, me pas. Zhvillu bashk. Po, unë për lama letë. Nuk ka është me një prej mashkulle. Qysh ka servis? Po. Zlobi është, është ka me një gruja. Kur plamellë kështu po. Ne drejt thyne ka. Dhe që edhe regjisori atë që po, do, do të poliri. E polir shkonja i thoni që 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 të Ha? Polir, po, polir atë do. Tash u polir është tajtë ve. Tash thaj për shembull ke ka rasti ronë, 100 euro thoj 50 dorë. Po edhe edhe ka polir kështu mermer. Po ta ke e profesioni ka ta. Tash ke ke fesoni ke vesh ke mo, se o dalin me sem ke, nuk e vesh mo. Po si me ke me po më pisku me këtë thënë as gjakis dal. Po nuk del mo më këtë kjo. Ose ndoshëm, ke nuk shkon më në fiton më, dush. E vërtet. S'i veshi të njëjta. Si e thonë kjo në 1000 sa... Kujt e fustanin ke bo? Si Në 1000 euro se marr, kjo 1200 euro, kjo do të thonë. Shyqyr që i kom të mia, i kom paret e mia. Po, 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 burrë për shembull. Po, ku ku e le fustanin në çfarë? Kjo çfarë me qira, a? Jo, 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 kjo, ndron pa ndron. Shton çfarë kjo. Me qira, jo, jo, s'kom ku mu po marrë me qira. Po se ku rent a car fustana. Mund, po, e bën ndron, shton parë. S'kom ku me bu ndrime me rente. Jo, më ka qenë si rent a car fustana, do më pëlqejnë fustana me qira. Kjo, tash kjo ka shkruar nëpër shkollë, më lart është domethënë. Kemi rujt, nëse ko plakë i shet në kanë ishet. 200.000, 100.000 festë. Jo, unë veç i kapi edhe i fali. Filoni, po. Jo, i fali, i fali. Jo, ma i rujt. Kom falë shumë sene. Jeta e luftë, nuk i ditë jetës. I runë në kandet, e ko plakë është. Jo, bre se s'ruhet tesha. Qartë po, se gjanat antike kanë vlerë. Festoni e kësaj çikës, ka qenë emision për shembull të kjo, i bën 50.000. Do kush e blen? Po, e blen. Nga curë e blen? Po, e blen. E blen do. Ka qef për. Po e len kujtë e blen. E le curë plakë. Na i sen aty këtu. E kep për shembull kep, dalmi pak te te edhe te kjo. Kep ta. Oh, kep. Kep sa ke era, si, si hajnë kep era. Hudra, hudrën e urrej. Pse më po i dreqi me Shumë era keqe. Era kepe se shumë. Dreqi stavrohet gat me po me Kepa, jo s'ka fajnë me. Hudra është shumë era e ronë. Thojnë është ilaç, anë i knej ma përpara vdes se me ta hongër unë hudrën. Hudrë do të më flet burri në ballkon. Edhe kam alergji, kam alergji në hudër, s'muna. Një herë kom provu, ma herët. Edhe nuk bën kurrqysh. Nështë i ka tensioni. I bjen tensioni fort. Jo, jo. Më më do kush hudra, më nuk i bjen tensioni. A di kur s'han kurrë edhe thojnë hajt provo se sa ashtu. Edhe provova, ja nisi kryt, ja nisi me marrë tug, ja nisi barku. Do me thonë nuk më pëlqen. Jo të hudrës. Jo, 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 pi hudra, jam, kam alergji. Edhe s'më pëlqen era. Ka të kush në hudra, është. Me hongër burrë hudra. Era shumë e ronë. Shumë e ronë, po e vërtet. S'i kisha preferu njerëz. Ma mirë dhe të gjojnë naj ilaç tjetër. Ku të martohesh ti, hajt burrë hudra që të ballkon me flejt. Po, edhe edhe treme me me shite. Ose ku të hënë hudra, me hongër keq shtëpia hudra me hongër duhet. Familjarisht. Po. Kur të fol nuk hajnë po, të na heq hudra, se preferojnë. I, i e keq ka për heku. I me hudra. O ballë shumë po e ka të keqe. Je në Roma ka. E pse thon pak më herët për shembull, a për me nuk i vesh ti Ardit më fustana që i vesh? Jo. Asnjëherë. E se del në sy, bjen në sy kjo. Si e thojnë, u, që kishë veshë zonë, a po Si veshë, jo. E pse, pse, a po pajtohesh me qëtë thonën e curë që po thotë kë femra si, si kerri? Kerri, do një vesem kerri. Po, e vërtet është, e vërtet. Po. Se shumë, jo mi ly flokt, jo me shku. Jo me ndru bandazhat. Po, dhe, jo, kur, Tani edhe sani. Po. Jo, me e bo këtë rrëpët e mrëmë. A çdo një muj femna duhet me pamper herself vetën. Femna është rast i rëndë është femna. Çdo një muj, domethënë ai. Çdo muj. Një pollë që e ka mund ajo është ka çdo një vjet me ia ndrru atë farë. Ka 100 euro brazë. Femna edhe ma ma problem se ki. Rinia, tash rinia ka për të u martu. Veç puna se është rast i rëndë, domethënë është obligim i rëndë. Po ka nga rasti i rëndë. Po rast i rëndë. Për zotin po. A ç'është? Edhe nuk çohet me një gru shumë në 4 vjet. Ama ajo gruaja është mirë mi pas kushtet e veta, me qenë e pavarur, e burri është bonus. E tash për shembull të kere që kanë dalë elektrike, qysh më thon femra tash? Femra elektrike s'ka. To me silikonin tash. Do me thonë, do me thonë kjerët me, me, me elektrike, femrat me silikon. Edhe që, me një gru, nuk çohet për 4 vjet me gru, ka ja një unë, çohet me një një, shpia njësoj, gruja njësoj, lose njësoj. A, kur e dan aty rren. Ka gjinja vetë për vetë, quhen, quhen, i ndrrojnë sanët, po, me një gru, për 4 vjet. Po, një gru, një gru, 2 vjet, 3 vjet. Quhen, renta ndrrohet, me shto por tjetër. Po, si po, a, si Ja, po thu qashtu, po thu qashtu, po, se së qashtu, a je ti me grun e njëjtë? A je me grun e njëjtë? Po, njëjtë jemi na. Që a jeni bashkë? Edhe sot po, sonte. Bravo, që lova, dhe. A dhe sonte se pinisë po. t'jua, me kom? A? Gjdirë. Jeta luftë, nuk i di. Mos kesh kuptoni publik, se kjo është ja, show. Ja, bona e gorë, pësë gërë shka thonë. Po, po. Se për hoxha, thotë, mësë. Ja, gërë, gërë, isha po dhe curi për, për pema, mo, për qëra se në ju. Por që pemë t'i ko lirë. Ata që do në martu... S'ka ma mirë se me qenë lidhje bashkëshortore, është shumë ma mirë. është mirë më njoft njeri, me shku, mas u martu erë, Me njoftu familjet, je 3 vjet, me njoftu. Po. Qyra ko boshe, a mirë, po, akrabosa. Po, qysh çika mirë, se ka thënë. A boshe. Po. Ma qitë. Unë kisha bë apel rinin me shku një vjet, dy vjet me një femër me shku. Me qysh çfarë femër është? Qysh me gjumja, apo gërhot. Ko me shku në Dubai ashtu? Po e nashta është fals deri. Po. A ke pa që thonë si të martohen ndrojnë, si mashkulli si femna. Se krejt janë fillim ma ndryshe, ma disa të marrin, disa. Femra për shembull njëri ka tha cur. Kallzoj një unë tha u martova me një femër tha dhe ina dhëndër tha kur dul tha hik vetllat hik qerpik hik atu hik atu tha vish kur dul tha llus çel kejt. Po çe. A tash flokët e ngjit me. Tha me fake. E kanë flokun me ngjit. Krejt. Ja ajo po e bën me ndeshje. Se drejtë mi me njoh femrën e marr. Një vjet u shko dy vjet mas polli. Si kjerët e bën ndeshje. Bashkëjetesë po mendon. Dy vjet me nas këtë shin marr femrën, apo vjen se të shin. Se ka femrën gërhat natën. A me qikë si në balancë edhe konservancë? Po që jo se... Krejt, krejt, veç me ngërhat, shumë e ronë, e ronë, me po. ngërhat. Pa zë të shumë. E për femrat, për shembull që shkojnë në Dubai, çfarë mendimi ki, Cor? Se po dhe rrogat e mira që? Shkojnë bëjnë famë atje. Pse më ashtu po njeri shkon Dubai për qef, unë jem kon për qef me familjarët e. Dubai më thëtë për zotën. Për qef kemi shku për qef. Ka që që po paragjikoni, më thash rrogat e mira po thoj, ku e di unë, s'thash. Më shko ti, më se përvat mund ti. Jo, la. Jo, rrezik. Në punë atë, unë s'di për punë. Po është, atë danger është. Unë jam zërë për... Se e ke provu ti? Jo, jo, po, po mine. Aty unë nxehtë shumë. Po, a? Hot, hot. Hot, hot, po. Hot atje. S'pes djeks. Aty se ka shumë Dubai, çka aty? Me pa shkreti edhe nxehtë. Për zotën, nga. Jo pastër është shumë. Po, po pse e konti në Dubai? Po. E çdo që Çka është, çka ka lidhje me Dubai në ditë për shembull? S'po di, valla unë jam shku me familjarët tem. Jo, a shkojnë për famë për shembull, ose shkojnë aty dush dush çdo domethënë molate, se një është ujë bësh. Çu. Shumë pastër, po. ka befasu çfarë pastërtie. Era dush më la për pastërti, shumë, era ufull, era ufull. Era ufull. Po. A është e vërtetë? Po do më la. Them. Se zajt shumë aty. Çdo domethënë dush më la. Ku ka mirë me shku atje dhe turshia s'ka nevojë me ble ufull. Po në fol, është nxehtë shumë aty. Po. Mirë, se të mo femrat e jetë një këtu. Veç, shumë nxehtë u konë. A unë që shtë Ardita jo? Jo, që të vica si kuptoj. A diti që? Jo, po do me thonë që shumë zëje. Po çka është kupton kjo? Se është, është, asi do të më losë, që qëre është do të thonë? Po po fol shpejt e po më kesh po fol kish. Po unë shesh me po, sa ju i manuar ju i manuar me sa. Po vin vin ma vose vol s'ka vol. Keni rretin e dobët ju. Je po nuk ka vol çaty ku jeti. Me sa aty më vonë. Po vonë, kling kling më lon. E ku e patëm llafin, më sa, u mi llafin, se s'bam... Jo, jo, hajt llafi, Gjinja kam pagu pare me, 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 me këthi llafin. E, te Dubai, që që ke të thonë ti nxehtë, do më thonë është zhek. O, nxehtë, për me kom. Po e vërtet. O, shumë nxehtë. Po, shkretir burë. Tash, për shembull, femën jenë... deva kësi se. Femët jenë batë nishme, nxehtë. E thira taksin, tha deva u morë më qe me një vend. A ko taksi atje ajo? Se më konën për vetë, s'di gjë. Me, me plin. A e konë ti të në në Dubai? Po ka jo, taksi. Ka qenë dikush jemi aty. Po, për zotin po. Një shkreta kur më. Kur? Jo. Për çka? Veç baresa ku më. Se s'shkan? A shku për shembull ai shoki? Po. Zhek po thotë. Shumë, zë tha ish baresa ku më. Ama i kanë klimat, i kanë Po, baresa ku më, ku më do. Se ne atë Kosovën na bën. Dikush s'e bën për shembull në Kosovë. Ne jemi jemi. Është e ronë. Unë për shembull para se me hyp në aeroplan, dola, isha jashtë, veç kur thanë dikun 45 gradë aty dikun, edhe veç ja kanë i më marrë me, edhe pse ne po na bojnë, ja, po na bojnë edhe pa drejt, a pse edhe në Dubai edhe te na. Ma me shku me një kohë kur është pak ma, ma fresk. Qa është vetë, domethënë mutin, mutin po. të krahasu me gradë, 45 gradë. Shtatori, tetori, mund të shku. Jo, pa, tha 45 gradë. Po. Se me gradë më Nashta u kun 50, po dhe s'tregojnë atje për me Pse jo, pse jo me burra më mot muti? Ne jemi një gresh, me tre greshin. Po, a. Nxehtë aty, për me nxehtë. Me greot, po se muti po thot 45 gradë për shembull. Edhe është deri në 50 ama shumë, po edhe s'tregojnë për me bo panik. Po më tin të rrejnë llëmbën. Shumë shumë nxehtë aty është. Po dhe. Ujë bo, këtë. Çull. Du shumë çadër. Du shumë çadër me. Jo, jo, sa atje ka edhe të mbulume edhe s'bohen ujë normal. Po mbulume ma mirë se nuk i rrot pika e zhegit. Ama tesha për shembull me të njerëzit, po. Ha, di me qit pikën i me. Di me qit pikën. Jo. Fli? Jo. Që ku mundi, po, ku mundi, po, po, pite kush me po tash. Po dhe, kush me rrotlu? Mami jam. Mami, po, gjithë, mami, gjithë, po, mami. Po e mami, të ku së Ani dhe hi YouTube e këshyri dhe provoj e boj. Një po, jo, kjo, jo, më kjo e downloadon për internetit, për të këtë jo, s'mundi, i ka thaj, i shky në petë. Për internetit i shoh, po nuk po, po del e mirë, që kjo problemi. Në des për të nënës. Dikush e ka me të lind, me pa të java. Shumë e vërtet. Si njona nuk ka se do, ja? Është e vërtet. Era nonës, Po, era nonës. Shumë e vërtetë, po. Nona. Për një shqetësuri, po, po, menoni jo që... Nona është shumë e mirë. Shka më dhëth, shka më dhëth nona, ku është Allah gjonë, shka më dhëth gruja, është Allah gjonë. Qështu thojnë, po, shumë e vërtetë. Pse thojnë me që ka disi ti e Po gruja mendon që peden te, peden, po. që shkon me femna, e nona më ku me djali pse u vanë. Po, kësha e ka dhe djali, nona më Shumë e vërtetë. E shkajta. E pse është e vërtetë, a menon ti qështu, ke menu për Bashkëshortin tënd qështu? S'kom pas nevoj, se i kom besu. Ka besu. A pe din, po, shkon najherë menja është shumë normal. Po shumë, menja është... Po, s'ka thonë këtë, të fjalë, si janë këtë. Menja është shumë e keqe. Po, s'ka kufi, shkon ka dush. Menja është shumë e keqe. Po, pa pasash e ko, menja. Menja është kjo. E, Ali Curri për ndryshe edhe ka qenë edhe i burgosur në, në 99-ën, edhe për arsye se ju ka ndihmu shumë ushtrisë çlirimtare të Kosovës, është e vërtetë. Po, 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 po. Mm, shumë mirë. Basali? Shkurtimisht me nda edhe, edhe këtë moment me neve se... Unë jam në burg me 20 mars. Qysh? Hajde më na shpjegu sonte. Po, me... Të ka zonë, të ka zonë, të ka bashkë, po. Se një i furnizojsha me pemë perime, me naftë të që U që kënë? Po, a ko një farë pika ato, a ko një madone, ramot, një fshat, mm. aty i furnizojsha. Po, lidhë me lidhë, e zbulun. Ata ku bon ora ka 5, më ka pa nxonë, dolën policia po më thirrën. Ai baba i pa, i tha, i than, ej plak, tha, thërre djalin se e dim sa aty. Baba tha, Armatlia, tha, desë këty ka thirrë. Po. E tha, o, del, o, me him ta bojë shtëpi më lomë. Atë dola, më çun në polici të Gjakovës, gjithmonë aty. Për tash. Rroa e maltretuar. Po, po, këto. Sa ke mojt burg? Po atë kom nejtë në tash ka kom nejtë një natë, kom nejtë po, me mëngjes më kanë marrë, më kanë çu për për Pejë, mm. në burg, Pejë, se Gjakova s'ka burg. Jo. a? Jo, atëherë më ra me 20 mars në burg, me 24 i ka ra NATO. 4 ditë më, për 4 ditë. Ah, okej. I ra NATO 4 ditë, hubi fija mu. Atëherë kena nejtë 3 muaj ditë gati në bombardim në Pejë, e, ku shku marrëveshja Kumanovës, nesër na kanë marrë në 4 të mëngjesit, na kanë qit me autobusa, e na kanë lidhë me zinxhir kështu, me zinxhir si qenve. Çka zinxhir, në trollë drynë kështu. Pse i keni mu shqiptarëve? Apo çlirimtarëve të Po ti e re, çfarë dallim di ti? Ja, gjërat e smoka kjo, e e re kjo është. Ha? Faleminderit. Po, po. Sa ka? Ti me ziz. Faleminderit kompliment. Për me, se të Je, s'është s'është fort e re, jo. Po, nëse se man ke luftën man se. To po. S'pe di unë veç. A di? Jam e vogël. Sa çfarë moshë e ki? S'vetet femra për moshë. Nëse, o bëj, bëj sekret. Top sekret. Top sekret. Jo, po s'o sekret se po e kem. Jam konë e vogël në luftë. Jam konë e vogël. Prishtina s'ka pas shumë luftë në kajo. Dhe në ko pak një farë maqet. Na kemi pas ko Peja, Gjakova, Jam konë e vogël krejt. 99 i ke pas do? Po. Peja, Gjakova me rrethim deri deri në Prizren andaj, domthon Rafi Dukagjini e ka pagu fakturën e Kosovës, mos harro. Vërtet. Ne kemi e Po po kanë luftu. Po, ne kena ne kena bu e kena pagu fakturën e Kosovës për Zotin po. Shumë e vërtetë. Peja, Rafi Dukagjini ne kena apo po kupton. Edhe tash im ka bu. Gjithë ata që kanë luftu e kanë bu për këtë popull, Zoti i shpërblefte gjithë atë mirat. Duartrokitje, bravo. Themi tek tek temat ku ke më herët. Ardit çka e kishe fol për shembull tradhtinë e burrit ose dashnorit ose se i ke pos do tema interesante në për emisione tjera, kishe kisha shku për shembull me me dashnorin e ish burrit në deti e sa në. Ë Në ke pos fjalë për Dubai a ku? Ë Po të se sa më herët në deti. Tradhtinë nëse kisha fal, po E kishe shita? Po momentin që isha shku në pushim me ish partnerin e me femën ti, pa problem, se në qoftë se ti je, ko, je mirë me të, ti je me të, kur dash aty u kry, s'ki ma ndjenja. A po kupton, pse, për arsyeja që je nda ti tregon që... Basale, a pajtohesh me këtë Diçka s'u kon rregull. Basale, unë s'diçka me thonë, po të thomë se tradhtia bëhet, pa vetëdije bëhet. Ja, ja, pa vetëdije je nër moshën ma i ri, se mu, prej 18 anej, ku që s'po falë. Me që si dash pazar, veç hajtë këtë Tradhtia me shumë vetëdije bëhet. Për shembull ti dash me gru, tash, për o do, sa drejja me gru. Pa vetë, ti apet për e ke mua një mo pak e pikne. Tash për një pikë për shon të gruen. Shkojnë me tash një gru tjetër me 100 pika, edhe a po Sa tash atë gru që ta marr. Sikur mua ta ke po çi zgjedh. Një që lëm, që lëm pak me një pikë. E le ato, ta për marr tjetër këtë. Jo, ka çit pikë, po. e ka bë gabim, ka bë i pikë. E ka bë gabim për shembull burri, e ka bë gabim. Do të më fal burri. Pse më fal? Jo, sa i bën apet gabime. Po, Nuk ja kisha fal, isha nda, kishim kalu okej edhe Po e ty ai mos po ta fol, e ty ai për shembull më të pazon. Mos të fal more. Ah. Unë sa të kuptoj. Po nëse bëj atë, përderisa jam me dikon me një lidhje, unë nuk bëj tradhti. Rinia po prishin, no, po prishin. Shkon... Je me to, je me to, dahesh, dahesh, po këto. Po, për shembull jashtë, thot, i thot e dashura, dashurit ose i dashuri janë asjelltas, unë s'po du ma u kry edhe vazhdon. Këtu, Lam. Tinca bojnë stene. Po, gabë ti mund të Je me partner, rri me to, dahesh ditën e mirë. Ditën e mirë, bravo. Dush me ba hallall, me ba hallall. Ja, pajtuar është të cërë me... Po, jo, tash për pajtuar me to. Tash për shembull ti, dahesh me gru. Për shka për një pikë, për shembull. Jo, që shëtë për gabim. Shko, shka me një gru që me 10 pika që e si ka bo. A shku? Nëse, shka fotova? Shka, e me një gru, një gru, një gru, me... Ma e mirë se gruja s'ë kërkosh. S'është, është e vërtet, s'është kërkosh ma e mirë se gruja. Me një, një gru me gumë shpërthyme, me një shpërthyme. E për shembull, parën. Shka me qëtë me 20 shpërthyme merr. Edhe është rrenë që i thujnë të ashurohesh të martu me ase, veç për në interes shkojnë. Për në interes. Po, unë po foli punës rinia po gutët. Ka bo gabim burri, falja burri. Tash për shka për, për merr një burr tjetër të mund. E ka shumë një faj të kalojnë të qetë. Shumë bira e burrë edhe ai. Po një 300.000 të kalojnë, po, të kthojnë. Hajt, edhe pajtuash me to. S'ka lidhje për të kalume, me rëndësi qysh je prej momentit kur je me ta. Duhesh me fol gabimin, nga shokin ti. Kalumen s'intereson, as Falë, mua. Falë. Hajde para në falë. Falë, falë, ta dhe. Përsëri, fajtor je ti. Shikues të nderuar sonte, sonte u bo pazarxhia, po ti. Po. Ha? Përsëri fajtor je ti. Ardita dhe Curri, pazar po. shet Curri edhe Ardita pazarxhi. Ardita. S'ka lidhje. A da ajo është punë. Kur nuk ka kurgja puna, e, puna është punë. A pazar, a po. me rëndësi me punu, me nder. Puna me nder është ma e rëndësishme se çdo. Është ma i ndershëm Gjakovë, burr. S'ka lidhje, s'ka të bëjë puna është nder. Po, puna punë. Puna punë, duhet punu. Çfarë do qoftë është puna nder. Ma mirë me punu po, se me prit prej tjerëve. Puna po të lodh, interesant është. Puna të lodh. Stresi të lodh, stresi në rrugë. Po. Kam stres shumë unë. A ki naj si si me hek stresin për burr? Naj spec? Stresin ta hek vetvetja. Sa specia as pa dëgjoni. Vetë stresin vetë. Nuk ka kush ta hek stresin. Hiç hiç kurrkur. Dush me thonë sa të rrinë alo vetin në hopi. I thash një dy herë po s'u nal. Ti shkoj zonat e dyrt. E po ish vetën e po ish. Po. S'ka do me thonë ai hudra naj sena. Hudra vetë. E rrit të matuar nal. Se mi dëroj njerëz me me hongër hudër për shembull. Hudra. Ha? Hudrat. Hudra. Po është mirë me ardh para xhirimit me ardh me hongër hudër se ekipa jam s'guxon me afru. Ah, hudha, hudha, hudha. Unë isha i ke para. Ande. S'guxon kur të bë. Sa drejt pas ka s'ka çka më vnu, s'guxon më afru. Po vetë tham ç'a dje? A ja upi pak fjalën muzikës? Pa një Gjakova sonte ka ardhur me na nderu skena për Minirin, a? Hajde me një lajm muzikë Gjakova. Atë edhe një special të nderuar musafir, të nderuar shikues, te Kojshia Show, special edhe unë Minir Gjakova, përshëndetje për Ali Currin, i uroj mirëseardhje, i uroj biznis sa ma të mirë. Hajde mashallah, përshëndetje edhe për aktoren Arditën, mirëseardhje, edhe përshëndetje për krejt shikues. Kojshia Show, let's go, babo! Hajde! Hajde te Kojshia sonte, hajde! Urrëni, speca partigjona të Curri! Gjakovë t'kuqe! Ej, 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 o, po, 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 po. Jegani shokova ime O more vllaznije O more vllaznije E te Kojshia Show sonte A ja kom sy Sot ja kom sy O me ka ardh Ali Curri Ajde musafirena Ajde musafire Pashama Gjakove A ku jom rrite Besa ku jom rrite Sot e mora rrugën Erdha pej Gjakoves E po në Prishtinë A në telefono kur ka thirr O me shoku Sadrije O me shoku Sadrije Sot po i kënon o bylbyli Sot o mroki mali O me ka ardh Alia sonte A po i kënon baci Me ka ardh Ardita E sonte me bollnete A me bollnete E kush po dan ajvar molla E kungëll edhe spece E te kokra pasulit E lumu bofsha sonte Pa i kënoj me bollnete A me bollnete Ja li ja la la lim Am O hajt Ali o sonte Ke marrë te Kojshia O po ja qërë si timin E qeshtu kajde kajde O po i kënon o Miniri Do të një diaspora Do të në. Prishtina A çune valle sonde Po me lujt Ardita Po me lujt Ardita Sonte kajde kajde E po i knoj me vullnete Ajta mali bigit Sonte po ja knoje Oj non, oj non, oj non E E m'ka marrë malli për Gjermani A për Gjermani Shumë u gëzoma kur të pash ty A kur të pash ty E mos ma ban me dorë Ali Mos ma ban me sy E mos ma ban me dorë Ali Mos ma ban me sy I, Yaman, aman, aman Oh, po, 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 po Kajde, kajde, visar Arete bin O lumu bofsha sonde Te kujshia show Ajde mi del zjemi Ko marrë në Prishtinë O me ti mi del timi Shtu mi niro Gjakova E po i knaj me vullnete A sikur Gjakove Ali hajo me dede Ali hajo me dede A qyre Mardita Po na bano shyrete E po na bano shyrete Hajde bis Let's go babo, let's go E kujshia show, po shyreti Hajde Oh, po, po, po. Yeah, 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 yeah. Wah për Prishtina hajde Po i knaj me vullnet Wah po i knaj me vullnet Po të ko marrë sa trim O dhe son të këtë ven O dhe son të këtë venim A të ko marrë dhorë Je do të një në Prishtina O mi lumu po fshan sonte O kongen jam syna Je do të një në Alia Je do të një në Ardita A të një në Kosova Je do të një në Gjermonia Je po i knoj me vullnete Sheshtu kajde kajde Alil po të boj shef E kusho po të në molla E pasule dhe shpes Alumi uno i mjeri Kreto i kini bio A qërma rushin A i mjeri ullne E po i knoj me vullnete E qështu i mjeri unë Ali Shpeto për në djallë Po kur ti bono bankete Unë e marrë Arditen E vion atë Gjakove A si kur o salata Po qyrja lule në ndore E qyrja lule në ndore A të kojshia E vaco po bojmë shumë E vaco po bojmë shumë E të kujshia vajde Ojno me vullnet e mom E të Sadria vajde I të Sadria I do të një Prishtina I do të një Prishtina I me ka marrë Ardita I me ka marrë Alia I me ka marrë Alia Sonte jam ka knaj I me vullnet Je ku gëte malit A po shmeshnet e om. E kokën të jeme E je bosh me shlet Aman aman o po Ajde ja mo ka knoje A me vullnetin Faleminderit, ju lumshin kom, ju lumshin kom, faleminderit shumë. Faleminderit shumë Vis. Faleminderit Miner, faleminderit shumë. Lumshin kom. Ju lumshin kom të dur. Edhe gishta. Ju lumt. Ju lumt. Ju lumt, ju lumt, ju lumt. Lumshin kom. S'pi thua ditë si lumshin kom të dhe të Po. E ç'është? Ja kanë drejt. Po ka ksy edhe njëri. Kjo është. Edhe pse ai mësu. Sikur dreza mbi tort. Jemi mësu me që gjakovar të shia. Për që ata e qitë të shegën, a? Që jam mbi tort. Shegën. Ja ke drejt. Hej, faleminderit shumë, e keni ka sonte për të kallzoj. O, ne ku, o, sa ke? Bio. Bio. E bëjmë shëpon. Bio. Ardita bio ja. Bio. Bio. Sa bio, sa? Bio kjo. Bio, as alkohol s'pi. Kjo është sikur pisha, rrët 12 muaj, jeshil. Dhe ma unë s'ka të bone ku gjo. Një bin gjithë kësaj. Pesticide nuk prish na, po të me thonë. Kjo sikur pisha rrët 12 muaj jeshil. Po, a, jeshil, a? Si bin gjithë. Ish do të me vadit pishe. Kjo ka episodin natyrë. Ah, Lavdom qështu po, po. në qëtash. Që ke bot viral vetë. Po, dhe? Pisha me gjelbër. Po, me gjelbër. Në ki pikë se gjithë. Me gjithë që ke jam ja bot viral që tash du të me vadit. Me vadit, po, kjo. Po normal që ata dhe po thonë. Po dhe, se Ardita tha pak më herët, s'më lova tha me ja livdu, sa dhe sinqerisht për me i kish pemë të mira. Mirë. Curri, edhe perime. Edhe domate të shi. Do më domatja është ka gjoa. 5 euro konta dhe kapak, i falas. Bohesh pronar i kontës. Vetëm 5 euro, bohesh Nëse bler të shija, bohesh pronar i po, kontës. Po, po, edhe kapaki. Konta po. po. Nëse bler speca, mrezha vjen po, falas. Po, po, me la gjoma. Po, me la gjoma. Ose me la fellet e kerrit. Ose me la gotat kur të bashi. Po, ose Mas da, ose laminatët me la. Po, laminatët. Ardit, apo të pëlqyn se i provove pak do pemë perime? Po, shumë, unë se i këqyri shumë, se pemët dhe perimet janë e di që numër një po. për shëndetin e njeriut, edhe i këqyri shumë. E për ten të ftyrës një me, cor, cila është për që thujnë tenin e ftyrës të ndresh? Ba, banania. Banania, po. Banania. E po, që Ardit e hangër dy. Po. Edhe këto janë, shmi thonë Rushi, një rushi, mandarina. Mandarina është e mira, aku mandarina, mandarina. Mandarina, po, edhe kerri lone, për çfarë po, vitamin C. Po, plek të thonë mandolina. Mandolina, po, kështu që knojnë aty ata. Po, mandolina po. Po, aprikot, aprikot, cila është shqip? Aprikot. S'më kujtohet. Për këtë sot sa i të po të. A? Ato që janë si portokallta të vogla. Portokall. Kajsia, ndoshta? Pjeshka, me lesh. Jo, kajsia, kajsia. Nektarina, nektarina. Nektar. Mika, jo, ato vinë kështu, janë edhe... Qërshia? Po. A jena të gjirua? Po de. Ah, okej. Po po të gjiru, të gjiru, pse? Se kja e ka nga trupa gjuhën se në ngëljet. U, ka menu që e kena noqë. Jo, veç, janë si kajsi apo vinë kesa ato janë shumë të mira për lëkur. Sonë edhe beauty e kam... Kallzoj mëre, kallzoj curën dhe t'i bje, po. shi? T'i bim na, t'i bim me post, t'i bje shoki me post, në Londër atje. Me post, me post shpejt ja qena kështu? Fast food. Fast food, a? Diçka që të pëlqen i bën ku me ditë sa kilometra i çka po i propozon cur, një me sinqerisht tash pa pa i gore. Çka po i propozon këtyre për shembull që po marr specin tash këtë thesin? Po. I shtim burr veç do do të thonë të mirë. Sa të mira për ai. Po i shtim të mirë do, a knena në mes PDT. Çingën ja shtim si çapo bësh. Pse ashtu burr çka po? Me me hek dvolin. Pa e zban ajo ko mirë me me bë hajvar ato, e blot hajvari vogël. Po po de, jo, jo, po shtishin bërllak e sana po. Pa shtin atë. E çelë me shtëpi të menu që kena ble, speca kishim pas ble asaj çaxhe. Shtin po o dora fundit, lakmon ata me. Sa keq, a, qysh. Qa dora fundit i fundit, çaj po, që i po, nuk, a? Po, do më foj si atë shtin maskara. Çy çy zbulon për shembull speca cila dora por cila dora fundit? Po dallohet ajo. Qysh për shembull? Speca më e madh, më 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 e bukur. Sa më e madh? Më e madh e bukur. Po. Të shi speci i vogël. Aha. E speci i madh domethënë është dora por. Po dora por, të kanë ajo. Si kerri i madh për shembull. Po. Kështu kam me 7 vet. Çdo send i madh është i mirë. I mirë është vërtet. Nusja e madhe. Po kjo shtëpia nuse. A çfarë nuse kish marr 2 metra. Kjo shtëpia nuse, po, thonë. Ah, pi bëri me fris marr mongat. Po. 2 metra kish marr nuse. Na pirolla, a çfarë. Jo, marr po ti ti për shembull, ti për shembull. Po më me pas nusin e vogël. Nusin e vogël, ku ti mos afir 500 vet, ku të qyrin ton qyrin. Si që të qyrin çfarë nuse ki. Burri i madh, gruaja e vogël. Jo, më për të hyrë edhe për këtë me nuse të vogël dush mi shku në pemë. Ai gota ti ti nuk shkon me mi shku. Po ku shkon dasëm, kqyrin, mos afër kqyrin, nuk po hin atë. Hin në rand, ku kqyrin, kemë tash burri i vogël ose gruaja e madhe ose a din, këtë Po. qyrin bjen sy. Thonë ai nëna, këtë çfarë gruaje ka bërë nëna? Atë atë Po, po, shon, po. e shon në hën. Po edhe edhe Ço, çfarë? më shoj bile më në çfarë, për shembull kjo, me këto nuk djegësh. Ço kjo? Jo, a? Po. Me këto ki ballë qenë. Po, a? Musht. Standardet, po, standardet të kjo. Po. Po, po. Faleminderit. Edhe, edhe VIP. VIP, që preke dukatin me preki. Çka do më me prek dukatin çka? Mas e mësysh. Pse më në mirë mësysh, a? Më mësysh. Syni, syni të rëdzën, syni keq shumë i rrezikshëm është. Po po ti thua pak më herët uflla, uflla, Zoti na rujt. Po uflla. Ky syni Për shembull, nëse doni më rujt, pi mësyshit, doni doni për shembull me lon Më po. njerëz njeri fort, po, vjen era ufull dhe mos rrugë syshi, era hudër. Më se me hudër, se ka i e E me hongër hudër, atje në era, era... Hudër të ka zonë, këtë hënë hudër, do të më hongër kështë shpje me hongër. Me hongër baklasar. E mësyshi atë rrugë me hongër. A ke hongër baklasar me? Ha? Baklasar. Jo, shumë. është një farë pite, po të me kos me hudra. Uf. A e thirët baklasar. E dojnë të po, përgjithësi njerëz e dojnë. Dora po. fundit, ta pleqin me, hajnë ta, dora fundit pleqve. Bisha të më dora fundit? Blesh. Ma të vogël. I gjallë, 55, 65. Jo, ma të vogël, se dora fundit, thonë ma të vogël, të pa maj, dora fundit. Tash, tash kjo rinia në s'keni një ka hajmë në ato, e hajnë ta pleq të hajnë. Ta të muqit hajnë të baklasame, i kamete me hudër. Çka ke të thonë sor për hudër? Baklasame bojnë hajnë pite, është një farë pite bëhet me, me kos edhe me hudër bojnë. A është turkish? Po turkish, Po, po. Po, këta është rinia në hajnë rinia. Turkish se kjo Ardita ka marak, do me, me fol turqisht, a është e vërtet ajo? Familjet tanë flasin edhe turqisht. Fol, po. Edhe turqisht, po. Prishtina folin, Vushtrria folin. Pse është që? Gjyshën e kom pas... Që i thojnë specit, për shembull, turqisht? Une, une e ma e re, po babi flet, gjyshja ka fol Pa fol ti naj fjalë turqisht, a din? E vet. E vet, e qysh i thojnë specit? Se di këtë. Ka sa i Po se ajvar, kastravec. Ka sa i thojnë, i thojnë jeshil dajak i thojnë. Me anglisht tash krejt i kom gjuhët e tjera, ve gjuhën shqipe dhe anglisht. Kujna i thojnë jeshil dajak? Qysh i thojnë, ka sa i thojnë jeshil dajak i thojnë. Jeshil. Dajak. Dajak? Pse dajak? Po, që Me rrej me në kastravec. Po, që thojnë. I njëri të thojnë insan teneqe? Insan teneqe, po. Po. Arditës, turqisht? Na, çok güzel. Çok güzel. Teşekkürler, teşekkürler. Maşallah, maşallah, habibi. Po, shumë mirë. Ej, e çka, çka për, për fund, çka, cili është mesazhi që kishim me dhonë sonte për fund? Kena knaq me juve sonte edhe për fund jashtë Milan me mbyll. A je i lumtur? U knaqëm edhe... Në një gjakus, ha? A jena Bile se kom prit kaq mirë, kaq si me qenë naj fest madhore. Si, a je i lumtur me neve? Unë jam i shashtrisur. I lumtur 50 cent. 50 cent, 50 cent. Lumturia del 50 cent. Po. S'ka të lumtur, del 50% nuk ka lumturi mo. Një mesazh e kisha jep për popullin shqiptar, dujeni njëri tjetrin, rrini pozitiv, Po. reflektoni Si Ardita me, pozitivisht. me, me curën, më shumë që kem pozitiv sonte. Energjia negative ndikon te çdo njeri. Po. Kështu që mundoni me jep energji pozitive te të tjerët, se një jetë e kemi. Po mirë tha kjo, me gojë e afron, me gojë e largon. Kan. Njerin. Se di që ishte shumë të Jo, po, jo, ashtu, ja, këtë me gojë, këtë Edhe, me gojë edhe për fund, për fund thash ta veti Arditën, a kishe pranu me lujt filma për shembull ndryshëm Ardit, me që je aktore ti? Ë, varet, ë, A kishe pranu për shembull lujt kësi filma që marr kanë marr pjesë shumë aktore shqiptare Jo. për shembull? Jo. Mu zhvesh? Po. Jo. Ja, si ka, se A do. kishe që jo mirë. Do më thonë nuk është aktore, çka do? Jo, kjo, këto e bio, ta e... Bio, aktore, po. Sa dorët kjo? Lindë rrit Si kom pranu shumë role, si kom pranu, qashtu. Mm. Pse tu ka ofru në rol për shembull? Me pull të kuqe? Ose me personi mu, mu, me qeni zhveshun, kom thonë dhe të vesh maicën se s'dal. Mm, mm. Pse tu kanë ofru kësi role, a? Po jo dhe shumë, po për shembull u ko roli që kom qenë dho me një koleg tjetër dhe ai do i me najt, me najt kështu pa maicë, unë e thash me majt maicën. Nuk e preferoj. Për ndryshe se harrova me përmend, e ke përmend edhe në emisione tjera, ke pas bën një kamerë fshehur, unë në atë kohë jam kon plot më të parë medias, nëse s'gaboj. Po, po. A e kon ti ajo që i Unë. që jam kon shtatzone kështu? Shtatzone, po. Ma, shumë ma mati është, para 20 Ama e ka vjet. ditë meda ajo, si Jo, jo, se ka E që ka ditë. prej mede, na? Ha? E ki prej Se mede. ka ditë, se ka A ke ditë. po ti, Ali? E kom po, po, kom po. Po. Meda e Po, ka patu se ka qera. ditë, se ka I hupi ditë, qera, heq, mede, i heq, hupi heq. qera medes. Po të të ke meda, kam menu cëllën darsën. E vërtet? Atëri kom pas lukë e kafta, mbyllme, Mbyllë. tash, Tash ti ke qelë. po. Kjo Sikur si- curë që i Si qenë. dandofilli kjo. Si ta ndavil, po qelë. Tan Fali më shumë për fund, ja këshmi me mbyll shkurt me Minir Gjakovës. Që dura? Yes. Respekt shumë, faleminderit Adi. Faleminderit, Faleminderit Rebelde. edhe shikuesve që na ndjekët. Faleminderit. Për fund Minir Gjakovës edhe Visit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Hajde Gjakova Kuqe, hajde Prishtinë. O zambak zambak ku i bardh. favor Je ma mira normale O po favor Je ma mira normal O po favor E moj zemrush E moj tagelush Syni si kurush Moj zemrush E moj tagelush Si ti s'o kërkush E moj zemrush Moj tagelush Synin si kurush Moj zemrush E moj tagelush Si ti s'o kërkush. O falmi zoto krite plumit O po famon Falmi zoto krite plumit O po famon Dalerin ma alta dumit O po famon Dalerin ma alta dumit O po famon E moj zemrush, moj tagelush Synin si kurush Moj zemrush, e moj tagelush Si ti s'o kërkush Oh, e, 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 Elif, Elif Medet Tu bona marshik Ik Shtrina qaper Ohtra shërkot Mos t'ja merr menja insonit Se dynjaja Ka kuj me i mbet O qa qaj ka mbet Hazreti i Sylejmonit O, o, hajde Gjakova kuqe Hajde Preshtinë O, hajde kujshia show, hajde Hop Nër mahalle, nër qytete O po paman Nër mahalle, nër qytet O po paman E ka baca për kymete O po paman O te ka baca për kymet O po paman Hey, moj zemrush E moj tagelush Synin si kurush Moj zemrush E moj tagelush Si ti s'o kërkush E suta baci E sa me bardhe koke Sa me bardhe koke E ty të mrapto O maj madhi zote O maj madhi zote Ej madhi zote O moj përëndia O moj përëndia O qysh nuk di ta lim O qka është dashnia O qka është dashnia. O, qaj Ali Curri qaje, hajde Ardit, hajde marok softim inshallah. Ej, suta bacit. E sa me bardhe koke, sa me bardhe koke. E ty të vratë moj Zot, o maj madhi Zote, o maj madhi Zot, ja man, aman, aman, o, Ja në të Sadria, ai po po hashovim, Ja në të Sadria, ai po po hashov, ai ko marrë Prishtin, kongen pe jau thome, ai ko marrë Prishtin. Kongen po ja thom. Faleminderit shumë, faleminderit.